Luftën e Bedrit, ku ka quajtur Jaumul Furqan, ku ka quajtur dallimi i hakut, Allahu subhanahu wa taala çka thot? Jaumul iltaqa al-jam'an, Jaumul Furqan, Jaumul iltaqa al-jam'an. Ditën e dallimit hakut me batilit, ditën ku janë takuar dy grupacione të mëdha. Domethënë e para luftë në Islam, lufta e Bedrit, ku Bilal ibn Adhan merr pjesë në luftën e Bedrit. Dhe pasi që kryet lufta, ngadhnjen muslimant, fitojnë muslimant, mbisin shumë prej mushrikëve, i prangosin shumë nga mushrikët, mbytët Firauni i këtij umetit e Abu Xehli, mbytën shumë dhe prangosën disa prej mushrikëve, ku në mesin e tyre prangosën dhe Umej ibn Khalef. Ki zotria i cili e torturonte Bilalin radhiyallahu anhu dhe i nënçmonte muslimanët. Dhe e prangosi Abdurrahman ibn Aufi, ishte do më thonë që e mur rob, për ki e kishte njof në kohën e ignorancës, në kohën e gjahiletet, dhe ishte sill shumë mirë me Abdurrahman ibn Aufin. Dhe i tha, për hira të shoqënisë të vjetër që kina pas, më ndihmo të të bohëm rob me gjithë djalin e ti, dhe mos toleron musliman që të mbysin, dhe i adha besin që do të ndihmoj. Dhe kur i pan mesin e tyre, së është Umej ibn Khalef, kur e pa Bilali radhiallahu anhu, e ngriti zoni dhe tha, rasul kufri, tha, krije e kufrit është në mesin e këtire. Wall, Abdurrahman ibn Aufi tha, lena o Bilal se e ku ma në mbrojtën teme. Tha, wallahi, ma në gjautu in në gja, wallahi, s'kam shputu une nëse ka shputuaj. Kur ju kujtu Bilalit radhiallahu anhu, se qka i ka bo dhe për tortura i ka bo atëherë, dhe si e kanë mundu në atë kohë atëherë, Bilali radhiallahu anhu nuk shifke mu Abdurrahman ibn Aufi, i fola si fol. Pasta ju këthin nga ensarët, i tha, o ju ensar, o ju ndihmëtar të islamit, o Allahi nuk kam shpëtu unë, as ka shpëtuaj dhe sa se mitin. Kure ndëgjun Bilalin, zonin e Bilalit radhiallahu anhu, dhe e dishin torturat që e ka bo, u qun ensart me shpata dhe i hinën mesët e mbulun. Edhe djali ti ja pretën komën, fillun të ambytin, kure pa Abdurrahman ibn Aufi se u ndze situata. Tha, vallahi, tha, shpëtoj e veti, nuk muj me shpëtue. U largu, thot dhe i hinën, thot e banën copa. Umej ibn Khalefin edhe mbyti me shpate i tha, ehadul ehad, i vetmi, i vetmi, Allahu, që unë jam që i zezaki, që më robrojshë, më torturojshë, Allahu më apruni kohën, sot ti më ardhë poshtë, unë më konë bitije. Se Allahu nuk e hup, nëse e shpërblen këtë dunjo, apo e shpërblen në akhiret, apo e shpërblen edhe në dunjo, edhe në akhiret për Allahut, subhanahu wa ta'ala.